Dhe kuptohet që duart rokitje dhe në veçanti e qeshura janë të domosdoshme për artistët, moderatorët, por pse jo edhe për politikanët. Por që të qeshësh bukur duhet kesh edhe dhëmë të bukur, dhe kjo mendoj se është një nga arsyet kryesore pse politikanët janë klient të rregull tek dentisti. E madje unë mora vesh se vetë Zoti Ramush Haradinaj ka ardhur sonte tek dentisti jon. Shohim se çfarë do të ndodhë këtu. A, krejt, ju njëm ledh me shku të doktorja. Ua, doktor! Ua, doktor! Erda shpirti vlajt, do presë është i qikë shpirti vlajt, a? Do presë është i qikë. Unë du me i farit, lutë, na. Shive, shisa, qëkemi, si e galogë. A, jemi, shkaj këj vut. Urime ma shpart i vut, janë ato, është një ndere dhe një knashi dhe më lejo që nevën krejt shqiptarë. Sa rëndë qeke ti ma shpirti vlajt, i qeke rëndë fare. Hajde, shpirti vlajt, futu mrejna të shikoj. Hajde, një sekund. Ta fut pa rathe, ka problem? Jo, ma shpirti vlaj, kjo është vegëll operacioni, kishe një unë i defekt ke nofla, po nuk është gjë kjo fare, vetëm e këtë do punojmë. Hajde shpirti vlaj. Jo, po tregom a jeti aj që i regullat malt, a mos jë marrë gabin, veç tregom a jeti. Jo, ma shpirti vlaj, nuk jam a jeti, jam rako. O, s'po kuptuemi heq, besha. Si besa më dha, i rëmë thu besa, i rëmë thu a jeti. Jam rako, dentisti, rako shpirti vlajt. O, besha, o, buri dhe, na shqiptart, besha i thujmë, apo din, besha, besh, beshën ta kom dhohne, besha, besh, apo kuptojnë? Ti ma shpirti vlajt, kja arë me konkuru për top festa me bodhomin. Lutem shumë se kam gjithë top njerës. Ha, që kjo atë e dhëmë ke mirë, se unë jo martë mi regullu të malë, se u felemisha frej ty në vuri dhe. Qa bone? U felemisha. Qa të thotë dhajot ma shpirti dhajt? A mish, ka ngell kocka, mos ani misha ne kënej më vuri dhe. Ka dalë vreshesh, po mune më kuftohë më bashkë, o vuri u felemisha, na shqiftarë. Po, pra. U felemisha, po më dhamë shumë, apo merë vesh. A, se ne kinezët, thejnë mishi, thejnë mishit. Qa, ti kinesh, ja? Po, të shqip, kjo se ti e tu folë shqip, unë i bime qenë kinesh, më shpirti vlajt. O, buri dhe, mu më thanë që dentisti o shqiptar, po ta... Po, shqiptar, ja, më shpirti vlajt. Po, aje ka fletë shqipti. Po, shqip, më shpirti vlajt. Po, edhe unë i shqip po flasë, po shka homomi s'po kuptohemi, tash. Shqiptar e sapi, më shpirti vlajt, që ti thosë ashtë? Jo, ki drejt. Hajt. Po qef, jo, ka dalj. Po ti, a me të vërtetës për më njef, muaj e ka bën e gare. Si? A i gare, a i ka bën me muaj gare? A i gare... Do you speak English, ma shpirti vlajt? Yes, I speak English, po s'jo mardh unë me vla, o shpirti vlajt, jo mardh vetëm, s'jo mardh me vla, po më shef vetëm jam. Kush tha me vlajnë, ma shpirti vlajt, unë... Po ti the o shpirti vlavit, e unë e vlavit i dhëmë shpirti vlavit, o burë, që më tranove. Qa të thot vlajo ty atere, ma shpirti vlajt? A ke ardhë me regullu dhëmin o shpirti? Po. A, shumë. Po shita, e, a, shke kam gje mua, unë jëmë kryministri Kosovës. Më falë, zoti Ashim Thaqi. O, shë mune ashim ta që, o, buri dhe, ta jo është kryeministër koti, unë jom kryeministër ta manë kështo. Po, ku shie më, buri dhe, o, të be, shiko më, mos më veren, shi sa pacient kam tu, gjithë ditën sytë ke gojtë e këtyre i kam. Më do, unë s'pare ndjek politikën shqiptare më shpirë dhe vlajtë se më ka pru këtu. Unë shof nëj Berluscon, nëj Obam, nëj Sarkozy, nëj George Bush, nëj Gjotil Pranej, nuk i njofë mirë figurat. Ti Allah, ila e trajnua. Pa tjetër që jam trajnu në Hollandë, në Hagë, e kam diplomën aty kur të vishmërenat të dashovës. Shë, Allah, ila dhe ti e konë Hagë. Jo, Allah, ila nuk e di, unë di që unë kam qenë Hagë, Allah, ila nuk e... O, Allah, ila, na shqiptarë, ti thojmë Allah, ila me dhe me kaj, a është e vërtet ajo që pëthu, o burë? Jo, se ne kinesët dha Allah, ila... Aj, mo, gjo, mo, keq, aj. Aj, sekonda që të lutem. Allah ile ne i themi motrës babës, a kupton?
O bur, Allahile, unë ka duha, po t'ja ti hall me emin në Allahile, a qka po t'dem ka shumë? Po së puna që po më dhe me shpirti vlajt, po s'po kuptohem, e disi është puna, qa halli ke më burë. Unë po t'them ka maru në hak, qa vërtetime është do t'jere? Po, këndë e mojnë men ti në hak që e konë, Karle në ratë, konë Zloven, ka dhe më t'i... Karle në kam pas shogjet ngusht e kam pas Karle. Kure ki pash, para që me hiun mrena, që frejsh jom hiun e që ja kom lonë kërkujnë ata. Ku mrenë me shpirti vlajt? Në hak dhe mrena në burë gë burë. Mos më burë. Po ti thuj më burë, ti qeke aji më burë, heroi Kosovës, martire me shpirti vlajt. Bravo, manë fond, po pra. Më falë. Po pra. Më falë. Që, Ramushi. Të ape të shofë më burë. Ha. Të ka Ramushi, a do të Ramushi më sekundë. Hajde, hajde me bërë. O, Ramushi, Ramushi. Po më shpirti vlajt, ka Ramushi, a do të Ramushi vlaj jo ty. O, Ramushi, nuk i ka Ramushi, a po Ramushi jo, më burë. Qa të thot vlaj jo, nuk një mëjdo. Allahile, na gjyshim ka folim. Prap me Allahile në më qmejnë e mërmuri dhe. E disi është puna shpirti vlajt. Hajde mrejna jërë bëj... O, burë. Hajde mrejna të bëj grafi. Shiko, unë jam Ramush Haradinaj. Apo merë vesh? Po më shpirti vlajt, po ti e... E, kush kesh, unë e kush? Ti e... A i zi të kara mushja, do të regullojnë vena, por i vetë. Zbot lap. Zbot lap më shpirti vlajt. Hajde shpirti vlajt. Në tra nove. Uta, ajde të shi, ty mrejna... Edhe... Ja, ja. Ajde, se nuk bëjgjo. Ajde. Pa, ajde, ma puti. Ti ke po gjitha të luftra, po ke frikë të që... Ajde, ajde. Ja, ja, faliminderi që unë jam marrë veç me caktu takim, për me arë tjetër herë vina. Që një herë jam marrë veç me caktu e me të pakështu, që po kam frikë. Ja, po kam frikë. Ke frikë, pëse ke frikë me gjitha të luftra që këti ke bozë sërbë zborë më shpirë t'i vlajt? Ke frikë nga kjo t'i? E ku që kështë zborë, t'a shikajt ashtë? Zborë në kinezët. Po, bra, ti kinezi, që unë shqiptarë. I themi si po i thoni ju shqiptarët. Zborë, si me e shpegu zborën këtit, mamë. Alarm, alarm, alarm! Alarm, ma e kohen e shohë! O, sa të kara mushja fare, brim të shbo shpirti vlaqë. Hajde të shita bëjmë i grafi, hajde, hajde. Po dënë me na qitë në syret, qitë na në syret, qitë na. Vla, unë nuk bëj synet. O, qire, na shqiptarë, syret, në fotografi, apo kuptojnë, me dalë. Po, ma shpirti vlajt, atë e po them, po ti po ke frik, apo ke frik? O, une nuk po kam frik, po unë po tutna, kaq. Jo, ma shpirti vlajt, që u me kostum, s'ka nevoj me qenë me tuta, më nëburi dhe. O, ti, na shqiptaret po tutna, po frikqona, po merë vete. Po, pra, edhe ne shqiptaret tuta i themi, kur bëjmë vrap, ma shpirti vlajt. E, na ju thujmë trener, ka pra. Po, shumë mirë, pra, hajtë ta bëjmë i grafi, më nëbur. Aha, fëdo me dalë në fotografi, ha, që? Hape gojnë, hape gojnë, që dalim bashkëna, që, hade, hape gojnë. Qa bë grafit bëjmë bashkë ma shpirti e vlajt? Po fotografi, bra. Kumë që lojnë gjithë fortot mu, marë buri dhe. Hape gojnë, që, ha, ha. E di që atë ashtë një shpirti e vlajt, ade të ashtë të bëjmë dhe i grafit tjetër mrena, do të vej dhe një komedit të bukur, palatin i 176 që vetëm të qeshë shpirti e vlajt. Ti qeshë, unë po gjithë po, hajte shpirti e vlajt, hajte për vlajt.